Të dashur dhe gjuhës, gjatë këtëre tre ditve kemi përkujtuar vujtjet dhe mundimet e krishtit në Jeruzalem si dhe vdekjen e ti në kryç. Vujtja dhe vdekja janë dy përvojat njërzore me të fështira, gjatë të cilave të ronditët mardhënja me kynë, vetë Jezusin, nga druri i vrasht, i kryqit për mlel, zërin e tërë, vujtjave njërzore njërzore, në pytjen që i drejton ati që dhërë, kur i thot, hyjim, hyjim, pse me ke braktisur. Rëthanat e jetës e përdiqme që në bëjnë të ndeshimi me kufizimet tona, dhe përvoja e pa mundësis njërzore për ti ka përcyrë vështërsi, mund në bëj, edhe ne ta sfidojim ati në që dhërë e ti themi, hyjim, hyjim, pse më ke braktisur. Njërzimi e provon ditë për ditë, ndjesin e pa mundësis për të liruar nga kryshi i vojtjes. Kë krysh ka një numer të pa fundë me formas e fetyrash. A i përmlellë dhunën e padrejësis, smunjen, varfrin, po që ushtron arroganca e të fortëve mi të dobtit dhe në nshtrimin e të pamëprujtëve nëj dhunosve. Kryshin e gjajmë lehet, kudo, duke filluar nga vendë ku pavarësisht varsisht për parimeve që janë arritur, varfria, smundja dhe pa drejtsia rëndojnë trishtushim mi shumë e shumë vlezër e motra tonat, e duke përfunuar në botën barë, ku e luftrave, absurde, shpesh në emër të zotit, mjell vdekje e zi. Gjithë kjo vuajti njërzore, është përmrallur në të britme në krishtit mi kryç, hyjim, hyjim, pse më ke braktisur. Sonte hyj i përgjigjet Krishtit. Dhe në Krishtin i përgjigjet njerëzimit të vuajtur të të gjitha kohrave. Ai, Ati i dashur që dhor, që na ka krijuar për të qenë të lumtur, nuk na ka braktisur në mjerimin ton, por pe Krisht ku na duket se gjithçka ka marr fund. Kur asnjë pushtet nuk mund të ushtrojë më asnjë autoritet më ne kur vdekja me cinizmin e vet e ka shuar jetën paja pasë në zjarë dhe kuptimin në këtë natë të mrekullushme, të pashkve, ai e thret krishtin nga vdekja në jetë, e bashkë me krishtin, thret gjdo njeri në rrin e rinjalljes. Pashket janë përgjizja plot dashuri e ati qëllor në i pytje së njerëzimit të të gjitha kohrave, të cilën krishti ja paracitimi i kryqë, hyjëm, hyjëm, pëse me ke braktisur. Duke e rinjallur krishtin nga të vdekurit, hyjë i tregon se nuk e ka braktisur njërë ju, dhe se me pushtetin e dashurisë të ti, a i shpagun tërë vuajtë njërzore. Shumë të dashur vlezër e motra. Drita a krishtit të vdekur e të rinjallur, për shpetimin ton e shëndritit natën e vojtjes së gjdo një rjo dhe e musht me shpres jetën e të gjithve për shumë vjetë pashke.